Pas takimit, kryetari i Prizrenit Mytar Haskuka thase me ambasadorin zviceran Jean-Hubert Lebet dhe mysafir të tjerë pati një bashkëbisedim të frytshëm për projekte të reja në të ardhmen dhe vazhdimin e projekteve të nisura më herët, sikurse është ai Demosit. Kishim një takim mjaft frytëllës me ambasadorin Lebet, ambasadorin e Zvicrës në Kosovë dhe përfaqësues nga Universiteti i Bernit nga Zvicra dhe Universitetit UBT nga Prishtina. Faktikisht është një projekt i cili do të bëhet në Prizren, është nëpërmjet Universitetit të Bernit, ku studentët i kanë bërë disa projekte dhe nga ato do të zgjidhet një që do të implementohet mbrenda qytetit, po unë do t'ja lej fjalën në fund që ata më tregu për projektin në fjalë. Përndryshe ambasadorin Lebert patëm një bisedë shumë sinqertë kështu lidhur me problemet e komunës, lidhur me ato se si mund të bashkëpunojmë ne bashkë me ambasadën, po edhe lidhur me bashkëpunimin e mundshëm edhe me në projekte të tjera me universitetet qoftë në Kosovë, po qoftë edhe universitetet e Zvicrës. Ambasadori Hubert Lebet tasë një i lumtur që përmes projekteve të ndryshme që ka nisur e do të vijojnë në të ardhmen, shteti helvetik është aktiv në Prizren. Ndërka që aktiv në punën e tij e vlerësoi edhe kryetarin Haskuka. Also, das war eine sehr gute Sitzung. Ishte një takim i frytshëm me kryetarin Haskuka dhe jam i lumtur që shteti Zviceran është mjaft aktiv këtu, siç është projekti i Demosit. Kryetari i Prizrenit është një bashkëpunëtor optimist, pasi që reflekton energji pozitive për të përballur kashi shumë problemeve që ka komuna dhe në shërbim të duhur ndaj interesave të qytetarëve. Neve na gëzon fakti që kemi një partner të denj në këtë drejtim për të përmirësuar gjendjen. Kryetari Haskuka njoftoi se projekti i nisur me organizatën zviceran e Demos për rritjen e eficiencës së energjisë dhe krijimit të hapësirave të reja do të vijojë edhe këtë vit me buxhet të rritur nga 240.000 në 302.000 euro. Për mbështetjen për komunën e Prizrenit, ne si e dini edhe në projektin Demos kemi pas mbështetjen nga qeveria zvicrane për fondet të cilët kemi përdorur në eficiencë të energjisë dhe krijimin e parçave. Edhe si vjet do të kemi edhe prap mbështetje me një që do të rritet nga 240.000 që ka qenë, tash do të jetë 302.000 pundukse. Edhe njëherë falenderoj për këtë mbështetje, po shpresoj që do të gjejmë edhe fusha tjera të bashkëpunimit. Pjesë e këtij takimi ishte edhe përfaqësuesi i Universitetit të Bernës, Mihael Loher, i cili foli për realizimin e një projekti të përbashkët në Prizren me Universitetin e Prishtinës dhe UBT-n. Also wir sind sehr froh, dass wir heute hier in Prizren sind. Patëm një takim konstruktiv me kryetarin e Prizrenit për realizimin e një projekti i cili mundson bashkëpunimin mes Universitetit të Bernës, atit të Prishtinës dhe UBT-s në shërbim të interesave të studentëve nga Berni, Prizreni e Prishtina që të përfitojnë kultura dhe disiplina të ndryshme. Kleine Projekte entwickeln in Holz, die wir. Ky projekt pritet të realizohet në parkun e Marashit për gjatë lumbardit.